Atëherë, prej pak ka nisur sezoni veror 2025. Ne shikojmë gjithmonë në rritje punën këtu. Përgjithsisht sa vjen e shtohet interesi mbi të gjitha i huajve për Divjakën si destinacion. Gjithashtu vëmë re, në krahasim me vitin 2024 kemi një rritje të kërkesave për akomodim në hotelin tonë. Nga janë ata që kërkojnë të akomodohen në hotelin tuaj? Atëherë, përgjithsisht janë turistat vendas, të cilët më shumë e frekuentojnë përfundjavë, po janë të mëdha kërkesat dhe nga jashtë. Kemi shumë turist çek, polak, gjerman, italian, pothuajse nga gjithë vendet e Europës. Çfarë ofron Divjaka Resort për turizmin? Atëherë, Divjaka Resort është më i madh në zonë, këtu ka një shumëllojshmëri aktivitetesh, kemi pishin, kemi beach barin, kemi hoteleri, me pak fjalë çdo gjë që mund të kërkoj pjesa e turizmit. A ka turist që rikthehen për së dyti apo për së treti në resortin tuaj? Po, patjetër. Pjesa më e madhe e klientelës tonë janë njerëz që janë rikthyer. Kanë ardhur dhe kanë provuar, kanë mbetur të kënaqur dhe janë rikthyer përsëri.